Unë s'kam që me bë ati, qysh ka tek. Për mu ai është pa karakter, hiq fare, edhe me shkruar të para, hiq. Si do me bë ashtu. Tani unë nuk e di shumë mirë shqip, unë atem. Çka karagjozi që është? A je? Dy fjalë ose whatever, që ka pikë lidhje ajo. Ai është. E ja, pe keni edhe ju me qëtu trener ka, a pju bon Ai që gjithçka e bën ashtu muhabeti. Edhe kur pi vesh, kur pi vesh, kur pi vesh, kur pi vesh. Qa thu se s'po A po të bën çerapat qështu, a më Po, po. Po që më shumë mirë. Bluzja nga Udi, po pa ta poshtë ka atje. Shumë shumë dratë. Push, po. Po këto janë latën. Që me O, kështu thënë janë ati, kur perfekt. të qështu, që me thënë? Po ti në atë moment duhet ta sulmosh ta vesh para përgjegjësisë atë. Në atë moment. Po jo duke bë vet, duke e këtu në të njëjtën monedhë, po. Këtu e ka degjeneru Ai e fare. degjeneron komplet. Këtu e ka degjeneru fare. Qa me e thënë, e kupton krejt degjeneron ashtu, s'ke qa me e thënë ati. Sa është i fthiq, ai ka qefi këto muhabetet, me folë, unë s'kam qef me bë këto debatet kur ai e përzin gjërat Po ashtu, pse e iku, iku. kupton. Iku se e tregoja unë po. Mendje vetëm atje i ka, e kupton, të gjithë shka. Se një burr karakter, për mu nuk je burr, e kupton? Se si s'ke karakter, normalisht je burr, që me thonë? Normal. Se ajo ta bën burr. O baby G. Po të qirë moj gotë. Ha! Tu! Hu! Tu! Hu! Hu! As do na bjesh me koka ma. S'kam atë fat, po Stenaldo. Qa fat? Jam gocë me fat. Gjithë jetën time kam pas fat. Po, e? Po. Ashtu, e? Edhe inshallah gjithmonë do kem atë fat që kam pas edhe më të mirë. Oh. Edhe e falenderoj Zoti për fatin që kam pas në jetën time. Po i rrinë menja të unë, o vlla, unë se kuptoj dhe me thënë. O, ty të rrinë menja të unë, o, mole! Hidron meshkuj bëni ja. Bravo, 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 vazhdo, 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 vazhdo. Male. Vazhdo, mos harro të krefësh flokët. Marius. Ama për me shku Krusita ma shumë shkon me male. E keni baju Krusida. Që bën gjithë çka për loj. Indron meshkujt bëni ja. O, Ja, ma, të lutem. edhe mali tash i po e- Për të qëndruar në loj. O, mal! Çka? Jo ndron. Ti të zgjirti, nuk e meriton. Ikëm bën as pis. bukë fare. Ikëm bën pis. Nuk e meriton fare Ikëm ta bën as pis. Ik- bukën, ik- sepse ti Xhaxhi e ke Ikëm pris pa shpirtin punë. aq të zi, edhe e ke zemrën aq të Ik me skëter pise, të ik. zezë, se që ti nuk meriton as Ikëm bën bukën që pis. e han, Ik. nuk e meriton. Ik. Nuk e meriton as një minutë këtu brenda shtëpisë. Por, Tana mi kanë dhënë. por, ha bukë erë se na lave. Për shkatimin, je tana mi njeriu kanë më dhënë. i keq në këtë Tana mi shtëpi. kanë Je dhënë. njeriu më i ulët. Tana mi kanë thënë. Është je aq i ulët sa që ti nuk meriton as gjë në këtë shtëpi, kupton? Mos filloj unë ti për ti përsëris nga një. Del për Ti pesë, je del për aq i pesë. dështuar. Maj- maj pankata, del për Je pesë. aq i dështuar Xhaxhi Gerti, sa që unë nuk e di se me çfarë fytyrë ti vazhdon, zgjohesh, flen, han, pin në këtë shtëpi. Je aq i zi në shpirt, je aq i O, do të pisët, ndryshoj ty je aq për i mirë, o ulët. vlla. Ti je njeriu më negativ. Ty do po ndryshoj ti për mirë. shyqyr që je, i tregon një Shqipërie të tërë çfarë nuk duhet të jesh në këtë jetë. Je versioni më i shpifur i gjinisë Jam njerëzori maskullore. më i drejtë. Dhe je njeriu më i shpifur human. Je fiks çfarë nuk duhet të jesh në këtë jetë. Edhe nuk e di si nuk del para pasqyrës edhe thush o Zot sa keq për mu. Nuk e di se nuk vjen keq për veten tate. Por Unë nuk e e du lejon veten, veten nuk e du tate veten. të bëhesh version leksioni. Ti duhesh më fund nëpër universitete. Ti nëpër lëndët e psikologjisë, ti duhesh Jam studiuar. specie në zhdukje. Ti je specie që nuk e di Zoti si të ka lëshuar në tokë. Në zhdukje.